Me Roland Sekon kemi ardhur në Qinë Qita. Ngjarja nuk është e vogël për cilindo që vjen, edhe për turistët të cilët e kanë mbushur këtë ambient të gjerë, ku ekziston sot një Rom, e ashtu quajtur një Rom alternative. Roma e vërtet i ka këto pallate të rëndësishme të shpërndara, kurse këtu në Qinë Qita, aty ku filmi krijon një realitet tjetër, janë të bashkuara për të qenë të fuqishme. Landi, përshëndetje. Është kënaqësia ime. Kam dashur gjithmonë të flas me ty, ndoshta jo fillimisht si regjisor. Dua që ta filloj me ty si një djalosh i cili hyp në një anije për të shkuar në një vend të cilin e ka parë në televizor. Pra dy realitetet, realiteti i rajit dhe realiteti i jetës. Ka qenë për ty një lloj ballafaqimi zgjus ku ajo që gjete jo domosdoshmërisht i ngjante produktit televiziv të rajit? Nuk besoj se krahasimi ose ajo që kisha në mendje për Italinë ishte krijuar nga imazhet e rajit. Ndoshta ishte krijuar nga një formim më i ndryshëm nga librat, një pjesë të mirë, studioja gjuhët e huaja në Shqipëri dhe historia studioja edhe anglisht edhe italishtën, nga më për anglisht. Nuk besoj se ka ky mendimi që shqiptarët e njohin Italinë përmjet rajit, në mendimin tim është pak edhe racist, sepse ka fshe brenda një lloj të vogël që kanë bërë shumë shpesh gazetat, që shqiptarët ju përdor si karrem një raj fals, raj reklamave, një raj i emisioneve si Domenica In, i balerinave etj. Pytja shumë normale, një shqiptarët shqipnin dhe televizionet të tjera, mi, që po vendosën tikin në Itali, për arsye, qoftë praktike, qoftë edhe besoj se ka një, kishte një të rejtje përëndimi për ne ishte Italia. Pastaj, nuk besoj se unë nisëm nga që këshim parë televizor, për të unë nisëm sepse u aratisëm, të paktën vajtja e Marsit, më vonë pastaj i kja mori për masët të tjera, po nisjet e Marsit, kur kam mbritur dhe unë Marsit në 91-shit, ishin një arratisje, vërtet, njerëzit akoma nuk e dinin që do ndodhte në Shqipëri, ishte akoma partia e punës në pushtet. Dhe nuk besoj se patën në i moment dëshkoj atje ke bëndi ku shof reklamat, jo, për kundrës. Shiko, ti ke për një film i cili konsiderohet nga të gjithë, një film jo vetëm i realizuar në mënyrë shumë të mirë, por është tronditës me një gjetje ndër të tjera jashtëzakonisht interesante. Do të thënë, një njeri i cili i vogël shumë ose i ri shkon në Itali për të fituar një jetë të re dhe ai intervistohet disa dekada më vonë, duke qenë absolutisht një njeri tjetër dhe duke parë edhe veten, edhe Shqipërinë, po dhe Italinë të ndryshuar për shkak të kohës, koha është ultimative dhe është e jashtëzakonshme. Por ti vet, dhe kur kemi folur jashtë kamere, ti më ke thënë që vet udhtimi me anijen tënde kishte disa elemente interesante që dikuan pastaj kur ti realizove filmin më vonë, anija? Nuk e vënë dyshim që përvoja personale e imja brenda anijes më kanë ndihmuar që unë jo vetëm t'i afrohesha temës në ratë parë, pse do ta rrëfeja temë? Do ta rrëfeja sepse e ndjeja që kishte një emocion për të rrëfyer. Dhe besoj që përvoja personale më kanë ndihmuar që të paktën t'i afrohem më tepër emocioneve të tjerëve. Jo vetëm në njëjën e detajeve, po sidomos në njërin asaj situate që u krijua dhe nga ana emotive brenda. Ania është bërë në 20 vjetorin e eksodit. Dhe unë besoj se nuk mund të bëhem më përpara, madje. Sepse në qoftë se ishte bërë në 10 vjetor ta zëm, 10 vjet pas mbrojtjes së Anijeve, kundër shqiptarëve në Itali kishte një fushat të tmerrshme, denigruese. Dhe besoj se edhe publiku italian nuk ishte gati akoma të pranonte shqiptarët edhe mbas 10 vjetëve. Madje ka qenë ndoshta përvidha më e keqe për shqiptarët, shoqëruar nga lëvizje politike, parti politike italiane që vënë shënjes të shqiptarët për t'i përdorur si shembulli demonizimi, ishin demonët, ishin demonët e rinë. Më tutje, ky proces nuk do ta quaj procesi integrimi, por procesi i futjes së shqiptarëve në shoqërinë italiane, e bën dhe më të afrushme tani që ti të shohësh një ngjarje historike me atë distancën e dur. Dhe kjo ngjarje historike që ishte eksodi, të paktën për sa e kam parë nga emocionet që mund të ketë pasur spektatori italian përballë shfaqeve edhe atyre ngjarjeve që shpalosen në film, besoj se kjo distancë historike ndihmoi. Në këtë distancë historike edhe shqiptarët që ishin anije njëkohësisht ishin rritur, janë rritur pasi kishin
le të themi kanë shtëpitë e tyre, kanë jetën e tyre, kanë fëmijët që ndërkohë vazhdojnë studimet e tyre, dhe janë pjesë e shoqërisë italiane. Nuk do ta përdor asnjëherë fjalën integrim, sepse janë pjesë e shoqërisë italiane. Dashur pa dashur, si më thënë është një, si thua që ky është një rezultat kokfort? Jo, unë besoj se duhet parë në çdo vend të ndryshëm ku kanë shkuar emigrantët duhet parë në radhë parë një herë dhe vendi ku mbërin, vendi si shoqëri sociale, si shoqëri le të themi një komb si Italia, një vend si Italia nuk e njitë emigracionin në hyrje prej shumë vitesh, nuk e njitë emigracionin, njitë emigracionin në dalje. Domethënë italianët që kanë shkuar në vende të tjera. Dhe ndërkohë mbas një mirëqenie, BFAS kuptuan se kishte më të varfër se ata, mbas një periudhe mirëqenie që ishin të paktën u identifikuam si të varfër. Kjo është edhe kjo është një aspekt tjetër për të parë, me fjalë se nuk është thjesht një varfëri ekonomike që në largohej nga vendi në fundit, natyrisht që ka ishte një kompleks, ishte një kompleks arsyesh, është më ndërlikuar se sa mund duket në të thirrësi. Emancipimi, ta themi të terminin e tmerrshëm, emancipimi i shoqërisë italiane pastaj me ardhjën e emigrantëve, besoj se është merit edhe emigrantëve vet, që u ndërkallën këtë shoqëri dhe u bën pjesë e saj. Kjo është kryesorja për mendimin tim dhe prania e saj. Tani shqiptarët vet nuk konsiderohen më si të huaj, ta quajmë në kuptimin e plotë, siç mund të quheshin të huaj para 20 vjetë. Të huaj janë, nuk diskutohet, në kuptimin më klasik të fjalës, po jo të huaj, jo nuk janë stranieri, ma jo estranei, na themi në italisht më, kanë mund të mbeten, nuk janë të huaj në kuptimin më të panjohur për shoqërinë, e kanë këtë kuptim. Si ka reaguar publiku italian ndaj filmit Ania? Kjo, ai film ka lindur me fjalë dëshirësia më kryesore që kam pasur në realizimin e atij filmi, ishte kur që duke menduar kush ishte publiku, kush ishte spektatori, kujt e drejtohej me fjalë. Premiera e filmit është bërë në Tiranë, premiera parë para se të bëjnë festivalin e Torinos, premiera italiane. Dhe unë kisha një frikë të mërshme, fjalë sepse aty pasqyrohet në farë mënyre një realitet që shumë vetë nuk duan ta shohin. Në që se mbalë mëndë, kur Gjani Amelio bërë 94 në filmin L'America, pa dhe një debat të mërshëm në Shqipëri, u përfshin edhe shkrimtarët më dhenjë. Shqiptarët u fyën? U ndjen të fyër. Gati kam një përshtypje që nuk justifikuan mjetet e ashtu quajtura të kinematografisë, cilat falen. Unë besoj se ishte akoma herët dhe ne nuk ishim mësuar të shqipnim veten të pasqyruar. Nuk ishim mësuar të shqipnim veten të pasqyruar, me fjalë nuk donim të shqipnim veten të pasqyruar për më tepër, sepse shenim sa keq ishim, edhe në një farë mënyrë kishte një farë traume kolektive që mos donte ta pranonte që tashin edhe të tjerët. Filmi në rastin tënd u konsiderua provokativ, po jo tendencioz. Po, jo, në rastin tim është film dokumentar. Pastaj edhe filmi dokumentar përpiqet të jetë gjithmonë sa më shumë ngjarjeve që ndodhin. Ne jemi gjithmonë dokumentar ose fiction. Ne jemi gjithmonë një arsye për të mërzitur. Kemi një dashuri të madhe që të ndihemi të lënduar. Besoj se është gjithmonë ajo që thash parë që është distanca kohore. Mbas 20 vjetëve është përgatitur dhe publiku jon për ta pranuar pastaj, për ta parë dhe ndoshta edhe për të nxjerrin çik që si ishim si ku jemi. Po ata që kanë lindur në viti 2000 e më pas, jam kureshtar, në Itali ose në Shqipëri, se ata nuk e njohin as Shqipërin e asaj kohë, as Italinë e asaj kohë. Ka patur një reagim tjetër, dhe kam dhe një pyetje paralele që është motorzon me këtë. A nuk të duket e domosdoshme që ky film të futet në sistemin e edukimit dhe në sistemin e përhapjes seriozet, të mirë kalkuluar në të paktën në Shqipëri për të njohur me një moment jashtëzakonisht, një moment infleksioni shumë të rëndësishëm për atë që ne ndjejmë në momentet e ballafaqimit të lirisë. Nuk besoj se kjo është detyrë e një autori që realizon filmin. Filmi i jepet publikut dhe pastaj është publiku në format e vetë që do ta përdorë. Gati më kujtuar Kadareja që thotë që detyra ime është të shkruaj librin pas asaj që ndodh me librin është praktikisht një pati pa përcaktuar nga ne. Nuk dua të krahasoj. Atë po besoj që një autor në fundit është i shqetësuar që ajo që thot të arritë e publiku. Pastaj se si publiku arrin ta shoh, ta realizoj, ta shpërndaj, ta fsheh, ta bëj, kjo është tjetër bisedë pastaj. Po nëse ti thua që është i nevojshëm për të parë, do ti ke gjetur diçka që beson që një brez tjetër do duhet ta shihte këtë, do duhet ta njihte si realitet. Në raport me këtë kam dhënë një pyetje personale. Në tek filmi Ania ka intervista të disa protagonistëve, të cilët ishin një djalë i ri, bile tani ishte djalosh, ishte i vogël atëre, dinte një italishtë shumë të gjallë, tani ishte modern, me një vath në vesh, ai kishte evoluar natyrshëm. Keti një kureshtje për ti intervistuar ata
si më thënë, bas 20 o 30 vjetësh, me ndonë që diçka... Nuk do ndryshon të nëjë, pësaj se ka kaluar e ko, Bilis, ajo që ka qenë nga intervjistët e Anijes më interesantja për mendimin tim, ka qenë në... të pak të në që më kalon mua një përshtypje shumë fuqishme, ka qenë fakti që unë i bëja gjithve një pytje, sa zgjati udhëtimi i nga Anije, no? Dhe nuk kam rast njërë një të mërgjigje, nga njërës që kanë qenë njëtë në Anije, dhe kushtë është 2 orë, kushtë është 2 ditë, A të funksionon një Einstein i vrëndshë pasaj? Ishte një, besoj se ka qenë një trauma që fuqishme, në një fjallë, sa që përpunimi pasaj edhe hyet edhe në teritorin qik psikologjisë. Njëra nga protagonistët matem ka bërë shumë përshtypje, se thoshte ajo që më ka bërë përshtypje ishte qetësia. Si me të çdo gjë, po qetësia, që është e jashtëzakonshme raport me, duket sikur truri i saj i tyre kishte nevojë për një mbrojtje, me qëllim që të mos të runditeshin shumë nga praktikisht ajo që po ndodh. Është përvoja personale së cilit prandaj është takt në këto momente historike të rëndësishme, dhe momente sidomos që kur rrezikohet dhe jeta, sepse ka përcimi me anijen 5000 veta në një anije ose 20000 veta në rastin e Vlorës në një anije, shkohet drejt katastrofës, është më afërt katastrofa se sa një suksesi mbritja e anijes deri në port, në fjalë. Në një farë mënyrë them që kemi qenë me fat që të gjithë, që nuk ka ndodhur fatkeqësi që do të kishin qenë masakra. Neve kemi mritur dje në Rom, jemi në një situatë pandemike, e gjithë ngjarja është e rrethuar nga maska, nga një frikë e madhe e brendshme, po dhe një neglizhencë në raport me atë virus që praktikisht e ka detyruar botën që të futet në përshpira, një mbyllje e jashtëzakonshme. Dhe në Trastevere, një zonë e cila është një nga zonat, siç na thanë, më kulturore, simpatike e momentit, po dhe e gjithmonshme, në një rrugicë ishte një kinema e re, shumë e mirë, moderne, e sapo inauguruar në Mosgaboj, ku u bë një shikim i një filmi të realizuar nga ty, që ishte Se si mund fitohet lufta. Me materiale të Institutit Luqe, edhe të producentëve amerikanë të luftës së parë botërore, nga që nuk e di pse, po ty personalisht të ka ngacmuar në mënyrë të veçantë si njeri i kulturës, si njeri i botës së filmit dhe i botës së filmit dokumentar, lufta e parë botërore, ne gati nuk kemi informacion për luftën e dytë tani më, jo për të parën, e parën atë më cilë ka ndodhur. Këtë për një përgjigje të shkurtër, vetëm për një lidhja është gjithmonë rrëfimi historisë nëpërmjet atyre që asaj që është zgjeruar. Në shekulli i kaluar dhe ky tanishmi kanë një veçori nga të kaluar, nga të tjerët, që janë rrëfyer nëpërmjet kinemas. Dhe kinemaja fillon në fundin 1880-ën dhe pastaj fillojmë elementet e parë filmik dhe kinematografik në fillimin e viteve 1910 e tjerë më radhë, ka një histori të rritjes në kinemas në Itali, sidomos me Diva, dhe pastaj shpërtan lufta pabotërore. Aty hyn kinemaja në formën e propagandës. Dhe mbaja në gjërimi dhe në formën e propagandës. Të kryohet një përshtypje për atë që kanë studuar marrëdhënie publike, që kur u krijua OSS-ja, e cila ishte ajo që pararendi CIA-n, bashkë me figurën e famshme të Rita Hayworth, e cila fotografinë të cilën e mendostin në për dollapët dhe e mbanin ushtarët amerikanë të luftës dytë botërore, e mbanin, e shihnin me dashuri, sikur ishte dashura, motra, apo gruaja, apo nëna e tyre, por që amerikanët ishin ndërkohë të ndërgjegjshëm për të krijuar një aparatus të madh filmik hollywoodian, ti the që krijoi Hollywoodin mentalmente, si më thënë ndërisht lufta e parë botërore. Kjo është një këndvështrim i jashtëzakonisht interesant. Në luftë gjatë luftës botërore, Rita Hayworth ose edhe pin-upset aktorët e tjerë në radhë, ndërkohë kishte kaluar një fenomen divash, që ishte fenomeni divave që në vitet 10 në Itali. Diva e cinema muto dhe e kinema spazë. Fjallë që është një fenomen botëror, aty ka lindur e para në ushtarët e luftës para botërore, si që kishin ata luftës dytë botërore Rita Hayworth, kishin fotot e Francesca Bertini, e Lida Borelli, të aktorët famshme të tyre. Ajo që po thoya është ndërtimi i kinemas në funksion të propagandës. Lind nga një në vitet në luftën e parë botërore 14-18, 15-18 për Italinë, me 115-118 për Italinë, lind fenomeni i ardhjes së këtij operatorit fotografik.
i kontrolluar, kuptohet, nga shtabet e përgjithshme së cilës nga fuqit. Ata që mbrina ma në vitin e fundit luftës, dhe ky është dokumentari im që tregon ardhin Amerikanë me luftën e parë botërore, një fakt ky që pak vetë din. Pak vetë, unë kur kam bërë dokumentarin, shumë vetë bashkë, po bëjnë një dokumentar për luftën e parë botërore Amerikanët, më korrigjoni luftën e dytë botërore. Jo, të parë, harohet që kanë ardhur miliona Amerikanë. Dhe në atë kohë, ata bën dy gjëra të rëndësishme. Ndërtuan një ushtri, sepse s'kishin as ushtri për të përgatitur gati një vit për të ardhur me ushtri dhe me gjeneral amerikan, nuk donin të shkonin në urdhrat e një gjeneralit francez apo anglez. Dhe ndërtuan një figurë të re që ishte operatori që sot ne e quajmë embedded, e që shkon me trupat e ndjek trupat nga afër në me aparatin e xhirimit, me makinën fotografike. Ju dha kjo detyrë Signal Corps është grupi inxhinierëve, ju dha atyre se ishin më kishin më të materiale gjëra më radh, dhe aty filloi të lindi si të themi ajo figura e operatorit në rënojat e kinemas evropiane. Në rënojat e kinemas evropiane filloi edhe të ndërtohet ajo që sot pastaj Hollywoodi kishte pasur që atëherë në një farë mënyre një fillim, po mori atë vrullin e madh nga që Italia dhe Evropa kishte filluar një moment letargjik në atë çast. Po. Jo, kinemaja u vra nga lufta, sepse në të gjitha vendet, qoftë Italia, Franca apo Anglia, në këtë rast Gjermania dhe Rusia gjithmonë, u dërmuan nga lufta, e cila përdori të gjitha resursat, kishte mungonte çdo gjë. Në një kuptim fituesit të luftës që ishin amerikanët dhe janë gjithmonë ata. Ata fituan dhe filmin, fituan dhe industrin pastaj të filmit. Po sepse është i vetë një vend, amerikanët dollën fitimtar nga lufta e dytë botërore, nga lufta e parë botërore, dhe pse morën pjesë vetëm një vit, dhe Wilson i përcaktoi të fatet e botës. Çiko, ajo shpërndarja gjeografike e botës që pastaj do shpërtente vetëm 20 vjet më vonë në luftën e dytë botërore, lind nga një vit i pjesëmarrjes. Pse shumë vetë harrojnë, pse ishte Amerika që e përcaktoi cilët ishin kofit, që Shqipëria është ajo që është sot, që u formua Jugosllavia, që Italia është ajo që ndodhi ishte. Ishte Amerika që i përcaktoi këto. Ne jemi gjithmonë mbetemi me Amerikën në një raport paksa kështu mirënjohje edhe në ajër, po nuk besoj se për shkak kufit që Shqipëria mori mas në konferencën e Parisit nuk ishin po ato që kishte pasur më parë. Kjo do na i kishte komplikuar bisedën po të ishim në studio në Tiranë. Okej, mirë, lëmë. Kalua pa dashje nga ndasë. Kështu që unë do të mundoja të kaloj në qendrën e këtë Romën alternative antike me këto ngjyra të jashtëzakonshme. Përpara se të kaloj në një pyetje tjetër, për ty dua të qendroj edhe vetëm pak tek kjo, dhe publiku tund do t'ja tregoj në montazh atë momentin kur në përgatitjen e njërës prej anijeve të mëdha, Lusitania ishte njëra prej tyre, po ata kishin dhe anije tjera, Piave quaj një tjetër, plane të jashtëzakonshme të xhiruara në ato vite, të bënte përshtypje një kalim i kamerës asaj kohe që tregonte gjithë anijen për së gjati, pra ndoshta me një vinç, ndoshta me një mini hekurudh, po e them këtë përdor terma që kuptohen në publik, pra jo karrel dhe jo kran, po të ka bërë përshtypje, le të themi, kur e ke parë si kur e ke parë teknikat kinematografike, absolutisht teknikat kinematografike lind në këto raste të tilla, do të thënë është ndrohet ajo që më duket e guximshme dhe jashtëzakonisht inxhinierike në një sens. Ai plani që për cilin e ke fjalën ti, disa vetë kanë pyetur po si kanë arritur ta realizojnë, sepse ta afrohet tani edhe e ke sipër kokës atë, është dëgjuar nga një ur. Shumë e thjeshtë. Nga një ur. Ania po kalon poshtë një ure dhe ai është sipër urës duke zgjuar, vetëm kaq me një fjalë. Por krijohet një efekt optik që një regjisor, nëse do ta ndërtonte në film një gjë të tillë, do ishte një realizim jashtëzakonisht i arritur. Ju fotografisë gjithmonë na keni gënjur dhe ne gjithmonë kemi rënë pre e artit tuaj, kështu pak të bukurisht të gjashtë. Dokumentari është kokë fort. Ti nuk e bërë fiction, pra ti nuk e bërë deri më sot një film të vërtet krijuar fillimisht, pra një film artistik, si që quajmë në Shqipëri. I ke qëndruar një lloj kokë fortësie, ndoshta nga që puna të ka lejuar në Cine Cita ti e drejtu si një redaksie që menaxhon, le të themi, ka pikpamja drejtor arti në Luçë. Drejtor arti në Institutin Luçë Cine Cita. Pra, le të themi, rrethanat ta kanë përcaktuar qasjen, apo
ti ke një lloj frike të brendshme krijuese siç kanë gjithë regjisorët për të hyrë në atë detin e madh të filmit artistik i cili është problematik. Jo, nuk kam pasur asnjëherë ambicien për të bërë patjetër një film artistik, domethënë un kam pasur nevojë, kam ndier nevojën për të thënë diçka. Dhe forma e dokumentarit është ajo që e kam ndier më afër nga që punoj me materiale arkivore filmike që kanë rrëfyer në një farë mënyrë Italinë, edhe vende të tjera, por kryesisht Italinë nëpërmjet dokumentarit. Është një formë për mua dokumentari, ndërmjet që të lejon njëkohësisht edhe një lirik krijuese shumë më të madhe. Lirik krijuese. Po ja, pra të them, të bëj pyetjen raport me një gjë që konstatova unë. Unë kam parë filmat dhe më kanë bërë një përshtypje të jashtëzakonshme si publik. Natyrisht që un kam pritur që dhe po ti bëre një shpjegim mbrëm kur u folet të pranishmëve që pan filmin Si fitohet lufta, ti the që un kam marr vendimin që të mos krijoj një tekst të shkruar nga un, të lexuar nga një njerëz që un kam zgjedhur, si për të qenë një verdikt i Zotit për të treguar narrativën e caktuar. Kjo ka qenë një vendim që buron nga të qenit, le të themi, i përgjegjshëm ose dhe altruist në një sens, apo ti ke patur frikë që po të ndërhyje në këtë formë, përgjegjësia që do të ishte mbi ty, do të ishte më e madhe dhe më ta vështirësonte punën. Janë të dyja natyrisht. Dhe është një zgjedhje edhe kjo. Kur fola për lirinë krijuese është pikërisht kjo, që mund të përdoret një tekst i shkruar nga dikush tjetër apo mund të marrësh përsi për të shkruar një tekst vetë. Në Albania El Paese di Fronte, që është dokumentari i parë, për shembull, ishte nevojshme që të shoqërohesh teksti, të shoqërohej rrëfimi nga një tekst që kisha shkruar, por ama i lihej në gojë historianëve që të rrafenin me copëza intervistash. Në Come vincere la guerra i janë pjesë të ndryshme nga tekste të Hemingway, të Griffith, të Gramshit, që japin në një farë mënyrë atë formën, kjo varet gjithmonë nga forma që ka dokumentarin përgjithësi, sepse në fundit që dokumentari arkivor përdor element viziv që i përkasin, që janë xhiruar dikur në atë periudhë të paktën për cilën po flasim. Edhe teksti ka po të njëjtin rol. Edhe teksti i shkruar në të njëjtën kohë mund të ilustrojë mirë ato imazhe. Janë disa eksperimente që kam bërë me dokumentar dhe duke përdorur për shembull tekst letrar, një film të shkurtër prezantuar në një film brenda një filmi kolektiv Nove per Dieci, prezantuar në Gjornatë e Autorit në Venecia para disa vitesh, mora një tekst të Italo Calvinos për të rrëfyer një ngjarje historike që është shpallja e luftës nga Italia, hyrja e Italisë në luftë, me një fjalë. Edhe aty funksionon ajo që një tekst letrar, gati dokumentar, i shkruar nga një shkrimtar si Italo Calvino, shoqëruar me imazhet pastaj që i ndjen tua se si mund të rrëfejn atë, bën kryen po të njëjtin rol. Dy pyetje që më bëjnë përshtypje në raport me përshtatjen e njeriu kur bën një film. Për shembull, duke pasur parasysh që ti ke punuar mbi materiale arkivale, të cilat kanë qenë xhiruar me siguri me pelikul. Po, janë natyrisht Aleppo, kanë 35 mm. Në momentin që ti ke xhiruar tani, për shembull, protagonistët që kanë flasin, për shembull, nuk e di, në momente të caktuara ti ke qenë sidomos në një film për cilin ne do të flasim 2-3 minuta më vonë. Ti mund të përdorje kamera digitale. Në fakt, në qoftë se do zgjidhje gjithmonë, do zgjidhje kamerën digitale e cila është më e kollajshme dhe thonë që tani me korrektim të ngjyrave të asaj të produktit final ose ndoshta edhe të një lloj simulimi të stofës së asaj që projektohet, mund të ngjaj me pelikulën apo ti shkon tek pelikula pavarësisht nga vështirësitë që ka ajo për të manipuluar. Nuk bëhet sa kompromise. Nuk e teknologjia është e rëndësishme dhe teknologjia lehtëson punën, nuk diskutohet. Nëse ne po xhirojmë një intervistë tani këtu me dy kamera, nëse do kishin qenë pelikula, do kishe pritur të xhiroj, të shifje si ishte bërë në kuadraturë, do lahej filmi etj. Me radhë. Natyrisht teknologjia është e rëndësishme. Në një dokumentar që ka të paktën pretendimin që të shfaqet në kinema dhe kur ajo që theti që është më kryesorja, xhirimi yt vihet përbri një imazhi që është xhiruar në pelikula, që ka të paktën përsa më përket një fjalë, ka një forcë fizike brenda, ka forcën e pelikulës në brenda. Unë
unë bërë një film që ishte pyetje mas 2-3 minutave që do të mbrihet ti, besoj. Po eksaktësisht do të thonë, po për këtë dua përpara se të shkoj prapë aty, dua të qendroj edhe një çast. Pikërisht kjo pelikula si mund ta kthej. Vlerësimi yt si dokumentarist dhe regjisor dhe si njëri që jeton në Rom e punon në Cinecittà. Kur Gianni Amelio ka bërë filmin, Shqipëria ka patur një reaksion të jashtëzakonshëm. Pse? Sepse ne u vet ofenduam. Po kur italianët shohin këto pamje, ndërkohë që kanë humbur dy luftra botërore, kanë ata tani një ndjenjë? Një kanë humbur, jo dy. Po, okej, okay, po do më thënë, është një sori si... Bile sas nuk e kanë humbur, ata dhe sot dërzuan, ata dërzuan, nuk e humbur. Ata thjesht nuk e luftuan, po, pra, të dytën, mund të apemi këtru. Se të parën e fituan. Kan ata një ndjenjë të paktën vetë ofendimi për pamje që shohin të paktën për luftën dy? Jo, thjesht për ata ka një teori, mas 25-ës në një fjalë, mas rënjes fashizmit, temi dhe rënjes nazizmit. Në Italia ka një orë lëzimë më të matë kemografik, lindi në temi a që qëtë neorealizmi, që nëzirëtën pa ato që dheri dje nuk kishin dashur të shihnin, ose nuk kishin dashur të tregonin, sepse ishte në gjatë fashizmit, kinemaja ishte ajo telefoni bianki, që e gjenë dilema gjusëm aristokratike, nuk pasqyron të absolutisht atë që ishte realiteti. Befas mërin filma si Ladri di Biciklete, Germania Anno Zero, që shpjellojnë të tregojnë një Itali të varfër, një Itali shumë të varfër. Dhe atëherë ishte drejtori i ministër, vëlles, i kulturës për kineman, Gjuri Andreotti, një djalë i ri. Një djalë i ri shumë i pasionuar që do bënte karrierë, le të themi, no? Dhe Andreotti thot një frazë të rëndësishme, që rrobat e palara lahen në shtëpi, që kanë mbetur si shprehje, për të thënë që më mirë mos ta tregojmë këtë, fjalë, është më mirë mos ta tregojmë. Kështu që ky problem gjithmonë qeveritë ose vendet e kanë frikë një çik që mos dukemi kaq keq në një formë. Mendoj, unë besoj se pa neorealizmin, jo vetëm nuk do një fesh një formë kinematografike e mrekullueshme, por nuk do një fesh edhe realiteti social i Italisë atyre viteve, do ishte i falsifikuar siç është gjatë fashizmit. Do ishte i falsifikuar siç është i falsifikuar për shumë veta. A i që shohin në përmjet filmove të realismë socialist, ne, nuk është realiteti, a i që shohin aty, është krejtësisht i falsifikuar dhe në i farë forme, kjo përplasja, ndoshta është ajo më kryesorja që mund të ketë pasur dhe një role dhe realismë socialist, sepse ishim mësuar të shihnin familjet e lumë, të uratë gjitha më radhë, dhe Befas pan që jo, s'pas ka qenë shu, e dini që si qëta shu, po nuk e pranonin. Jo vetëm aq, e dini që si qëta shu, po kur e she në formë të dokumentarizuar, ti balafaqohesh me një të vërtetë e cilat të merron. Si namuz ndërkombëtar, në Afrikë mos na shohin, mos dukemi kaq keq. Dhe vim tek filmi për cilin un fola 3 minuta më parë, që është La Teza, pritja. Shiko, dy papë kanë zgjedhur që Bergoglio vizitin e parë, Vojtila gjithsesi bërë një gjest të jashtëzakonshëm që erdhi në Shqipëri, dhe ka në fakt, po, tashi përveç pritjes tënde dhe pritjes përgjithshme, kishte edhe një pritje tjetër paralele, një pritje të nëndeshme, dhe pritja ishte që, dhe këtu, bashkë me pritjen e pretenduar të disave, vjen një lloj kokëforcie, kapricioziteti, dhe vendimi final të pacënueshëm që ka regjisori ose autori, le të themi. Që është pra linja është tregon ngjarjen e klerit, pallafaqimin skandaloz me katastrofën me rënien me ferrin e detyruar të klerit katolik shqiptar. Ti ke zgjedhur të shoqërohet e gjithë ngjarja me narrativën e At Zef Blumit. Po ndërkohë ne presim, ka një pjesë në Shqipëri që presin që shohin dinjitarët ose jo dinjitarët e shtetit të pozojnë në për dokumentar, ka një pjesë që duan të shohin Bergoglion, po ndërkohë ti sheh në fillim një plani i zgjedhur jashtëzakonisht e veçantë me shkallën që duhet shkonte tek avioni që ishte bosh pa avion në pritje, dhe ndërkohë në fund papa në dritare dhe ngjarja mbaron. Kishte një, si me thënë, ndjeve, që ndjeve ti që more një vendim për ta trajtuar atë ngjarje, në fakt, për hir të vërtetës, aty ku ishte më rëndësishme, që është madhështia, vuajtja e klerit katolik shqiptar në mbijetesën dhe në rezistencën e jashtëzakonshme në një vend ferr që ka qenë komunizmi në kudo qoftë.
pritja ka lindur si kërkesë nga Ministria e Kulturës Shqiptare dhe nga Qeveria Shqiptare, kërkesë drejt për drejt ndaj meje për të bërë një dokumentar për këtë temë. Dhe në takimet që pata me profesorët e qeverisë atëherë, vetëm ajo që thash është që do të kemi lirinë krijuese që dëgjoj temën si si trofehet kjo. Dokumentari do të ishte mbiardhjen e patës, kjo ishte kryesore. Do të pranoj që nuk ka pasur absolutisht asnjë ndërhyrje nga ta, dhe kjo më ka lënë lirinë krijuese. Do të thonë, i njoh faktin që u porositin dokumentar që pastaj u lanë në dorën time se si duhet bërë. Dhe kjo më gëzon performancë, sepse një dokumentar i porositur zakonisht ka nevojë që zakonisht do të bësh kompromis. Ka nevojë për marrëveshje të vazhdueshme të lodhshme. Kompromise që janë të frikshme sepse mbeten dhe të njollosin në një farë forme. E kupton? Do të them në këtë rast ajo propozimi im artistik me fjalë pranuar ashtu siç ishte filmin e pan që dëgjoj vetëm në premierë, nuk arritën dot. Dhe këtu duhet të qendroj vetëm shumë pak. Këtu kam përshtypjen nuk është kjo kaq e thjeshtë sa thua ti. Në përrrethet tona flasin për një artistikisht po e them, për një lloj qasje artistike të një drase mangut që ti ke personalisht kur krijon dhe jo, kur vendos. Po ishte kompliment ky. Ah, mirë. Jo, mund të ta kem drase mang. Si më thon, njeriu duhet të jetë një çik i ashpër kur beson në një projekt dhe duhet të jetë ashtu. Po, nuk është e kollaj që të mund ta bësh, që të bësh një dokumentar si çdo do me një fjalë, aq më tepër kur porositësi e shtetit, sepse në fundit regjisor gjatë komunizmit thonin ne këtë bënim sepse këtë donte shteti në farë forme. Ktu kanë ndryshuar një çik gjërat. Dhe prandaj kthem tek ajo që i njoh porositësve në këtë rast të filmit që nuk ndryn absolutisht. Ndoshta pristin të ishte ndryshe pasqyrimi, po pasqyrimi më pranua dhe jam edhe i kënaqur sepse mbeti një dokumentar. Ajo që kura mora për sipërpritjen është një vazhdimsi e saj që kishte bërë qoftë tek Albania 50 fronte, qoftë tek Ania, që është një farë mënyrë rrëfimi i diktaturës. Më thënë pjesa më e rëndësishme për mua për rrëfimin e pjesës shqiptare është rrëfimi i diktaturës. Dhe pasqyrimi atyre elementë diktaturës që duket sikur po harrohen në farë forma. Persekutimi që është bërë klerit është pjesa e persekutimit që është bërë mendimit të lirë në Shqipëri. Dhe ajo vizita e papës për mua e parë thjesht një udhtim, papa shfaqet dy herë në gjatë filmit, vetëm në momentin kur zbret nga avioni, por ajo rruga që zgjat 1 orë 10 minuta zgjat filmi, ai sa zgjat edhe udhëtimi nga Fiumicino në Tiranë në një fjalë, në një farë forme, i sjell ndërmend rievokon atë ngjarje që vjen nëpërmjet tekstit që edhe këtu nuk mund të ishte një tekst imi, por i njëri që është edhe ai protagonist, edhe ai është arkiv ndërkohë i mendimit, që është Patër Zefi, dhe teksti tjetër paralel i në katedralës Shkodrës nga fillimi deri nga shndrimi në Palat Sporti dhe pastaj kthimi prap i kryqit brenda asaj. Më dukesh interesant këto dy elementë, njëri shpirtëror i Patër Zefit dhe tjetri fizik i vendit i objektit kulpit. Komunizmi ka pasur gjithmonë atë nevojën që ti bëj të vetat me fjalë dhe objektet i marrë ti bëj të vetat i shndrojnë në restorante, në Palatë Sporti në këtë rast. Ty të ka qelluar që ti jesh në avionin e ish Alitalias që erdhi papa në Tiranë? Jo, nuk u thonë. Dhe ti nuk e ke takuar Bergoglio? Jo, nuk e takuar. Kam gjëruar me një fjalë tjera, ajo që të ti këthimi, ajo ishen dy trupa, nisha në trupën që prisim, ishen dy trupa duke bërë qërimet, nisha në trupën që në bulevard duke bërë qërimet, vetëm e bulevardit, ajo skena e mrekullushme që te që me shkallën aty, është merit e drejtori fotografisë Eri Kukës, me fjalë që e kapi e ditat. Shiko, janë ca vendime shumë interesante të atyre që qëndrojnë prapa... Po, natyrisht. Prapa asaj dritares shumë të ndodhë. E ka bëhë pa pranin e regjizorit. ja që ndodhë këshu. Kur takohen dy momentet bukra, prodhojnë një moment dy herë të bukur. Në Venecian e fundit, ishte i pranishim një tjetër film i yti, i cili praktikisht do të duhet të shihet kur të vi momenti që do... Po, nuk e dalë akoma. Do bëhet i njohur në publik. E cila ka të bëj me, po me diktaturën, po me monumentalitetin fals por abundant, si më thon, të madh dhe të imponueshëm për momentin që ka makina kinematografike në raste të tilla, që është makina kinematografike e Alfredo
Makina e imazheve. Makina e imazheve e Alfredo C. Ne nuk japim dot pamje, por ngjarja praktikisht është kjo. Njeriu që ka xhiruar Mussolinin dhe këtu të vjen shumë për të qeshur, si në një fat të çuditshëm që kanë që futet Shqipëria gjithmonë në mes si një xhol i çuditshëm, qelloi që të ishte në operator gjatë komunizmit. Operator gjatë komunizmit në Shqipëri, po. Po çi ka gjetur këta njerëz? Eko, është ajo çudia e fateve. Aty ka është përdorur një metaforë në përgjithësi filmi nis si ide imja nis nga një dokument që gjej rastësisht në arkiv ku gjej një letër të po punoja për italianët e mbetur në Shqipëri mas 45-s për një dokumentar mbi ta. Gjej një letër të një far Alfredo Cecchetti që thoshte që kam kryer punën time tashmë si operatori, kam dhënë mësime shokut Mak, që është Mandi Kosi, operatori më i famshëm, që do kemi me ka dalë një histori më vetë e ndjeri. Edhe unë dhe Alfredo Cecchetti, për kjo është operatori Luqes, e njoha me njërë emre mi, fjalë, edhe nga ty lindi shkëndia që mund të rëfej dokumentari, sepse është operatori që Instituto Luqe kishte pasur që nga 39-ta në Tiranë, mi, fjalë, që kryen të gjithë dhe i ka emrin dhe në dysa dokumentar, ku rallë herë vjetë emri, kurse i operatorve, dhe për që di emri ti ishte, për nëjmë kështë mbetur në mëndje, mi, fjalë, dhe si emër, që me ndryshimin e pushtetit mbetet me 27.000 italianë të tjerë atje. Shqipëria ka nevojë për profesionistë, i mungojnë profesionistët, i mungojnë mjekët, i mungojnë inxhinierët, i mungojnë dhe kameramanët. Dhe ky është vetëm kameraman, kështu që detyrohet bashkë me operator rus që vin nga Rusia, vin rusët sjellin më të mirë, do të sjellin Roman Karmen, një nga regjisorët më të mirë shqiptar, i rus, dhe operator rus të tjerë me radhë. Më duke shumë interesant ky fakt i njëri që ka digjiruar një diktaturë dhe ndërkohë gjiron një këtë. Është një rrëfim i romantizuar, ka një element fiksionit brënda. Sepse është kryur artificialisht dhe në Mosgaboj, ju nuk e keni gjiruar në këto ambjente? Jo, gjiruar në teatro 3, ku në Cinecittà. Këtu në teatro 3, në Cinecittà. Po, është film gjiruar në Cinecittà me skenografi të rindërtuar nga fillimi dhe është gjiruar në pelikula, me qëra fjala që the shpara për pelikula, nga që është një film për pelikulan, është një film për filmin, është gjiruar në pelikula. Dhe ishte gjirimi i në këtë rast me atë kapriciozitetin që ka pelikula për të pritur, për të ndruar. Ka vështirësi, ka më shumë vështirësi se sa të gjirosh me kamerën digjitale, natyrisht ka më shumë vështirësi, por shiko, se bëhen nostalgjik shumë shpesh, bëhemi nostalgjik, ne që pak të nga pëlqen filmi si fizicitet, themi, a, s'ka si filmi e tjere me por me vërtet s'ka si filmi. nuk ka me vërtet si filmi, sepse ajo dhe imazhi, nuk e dim që a kemi humbur. Në një farforme nga ana estetike në rrëtë parë, plas për anën estetike, plas për anën emotive, dritës, të çdo gjëje, ajo që për cjell filmi si materje, si prekje, veta i, e ka përcyer në imazh, ka diçka të magjishme, ka diçka të magjishme. Kur neve mbritëm mu këtu në qëndër të kësaj Rome antike, të jashtëzakonshme, duhet thënë. Do me thënë, 2000 ca vjetë histori që sintetizohet në një dekor, i cili më duket po aqë i rëndë dhe me peshë. Mua më duket se kur janë marë o meren palatet dhe panteonet dhe ndërtesat vendosen këtu, zvoglohen pak për motive... Kështë për të bësh këshu në gjishtë, i kështë kartonësh, pra pak këshu që... E, kur erdhëm ne pam teatro 5, ku ka punuar Fellini, duhet të bëj tani dy pyetje në raport me kinematografin, si një art i cili ka nevoj që të dashurohet, pa kushte, thot Butka në një nga intervistat. Por, kur e pyeta Butkën, ish drejtorin e qëndrës kinematografisë, sepse ka një perceptim, unë jam në gjendje të them që ka një bindje, por për elegancë, po themi perceptim në publikun shqiptar që kinematografia e 30 vjetëve e këtej të demokracisë në Shqipëri është një kinematografi e dobët, klisheiste dhe pa përhapje dhe pa vëmendje nga publiku. Si më thënë edhe pa kinema që e transmetojnë një herë në një kuptim. Por ai tha jo se si më thënë ose kanë një mendim që jo aty ndodh
diçka, aty ka një lloj procesi e kështu me radhë. Çfarë mendimi ke ti për shkak se vëmendja që ke për atë që ndodh në Shqipëri është gjithsesi e madhe? Cili është mendimi o konkluzioni yt? Shiko, për të në... se s'kam bëhë asë një citat dhe të ashe. Ne më profetë e patria, asë kush nuk është profet në vetë, me thonë, unë nuk mund të them diçka mbi një realitet atje. Jo, mbi kineman shqiptare, ku mundosht të në i farë mënyre dashje pa dashje për kast, me thonë, nuk mund të shprejmë me një gjukim që tjetë shterus, ose që tjetë, por në mendimin tim personal, ama, besoj se... Mungon një tharm që unë e shoh që ekziston për shembull në kineman kosovare. Mungon një tharm i ri, mungon një tharm i gjetjes tematikave sociale. Ka një lloj dembelizmi, ka një dembelizëm për të marrë për klishe të tipit jo trafikantët, jo njerëzit e ashpërt. Edhe me ata mund të merren, po jo vetëm ata është problemi. Po shoh një përqendrim të temave. Është një frikë për të lumtur. Shoh një përqendrim të temave. Mbasi Shqipëria ka ndryshuar dhe jo domosdoshmërisht aq e bukur sa mund mendohet nga pamja sociale. Jo, besoj se ka shumë tema në Shqipëri në cilat mund të merret dhe nuk është më hetur, nuk duhen hetur sytë vetëm nga shkuar ose vetëm nga elemente periferike, siç mund të jenë di fenomene të burgneshave apo gjakmarrjeve, ka tema sociale shumë fuqishme dhe ka edhe ndonjëri zor që i është afruar këtyre temave. Kur ka një temë e caktuar në Shqipëri ka gjithmonë një teprim, një mbibërje të asaj temës, një lloj mjelje e të paturpshme për të shkuar deri në pikën e fundit të qumshit që mund të prodhoj. Për sa kohë flasin në përgjithësi, nuk mund ta themi këtë. Nëse do të flisnim për raste të veçanta, ndoshta edhe mund ta thellojmë. Po fenomeni i burneshave ishte e fenomen gati le të themi turistik në farë forme, nga që të rreq janë marrë dhe regjisor shqiptar dhe regjisor të huaj me tem. Është një egzotizëm që besoj do ka përcej, nuk do mbetet. Ajo që mbetet është ajo që sa po thamë që ky tharm që e shoh te kinemaja kosovare në temat që kanë në regjisorët e tyre në mënyrën absolutisht, po besoj se janë të ndara. Nëse një temë është e fuqishme dhe trajtimi pastaj do jetë i fuqishëm ose në këtë rast pastaj vjet në lojë talenti apo të tjera me radhë, por nga tema lind ajo tjetër. Nëse do kesh një temë folklorike do mbetesh folklorik edhe në rrethim. Kinematografia shqiptare, ne kemi një pretendim që ajo do të gjejë një forcë të brendshme për të evoluar me një lloj trimërie. Derisa të ndodhi kjo, dua të të bëj një pyetje Landi, meqense jemi në zemër të kinematografisë italiane. Jemi në djepin fizik të kinematografisë italiane. Tani ti vet si një në ecjen tënde përpara, si më thon, ti ke qenë një felinian apo antonian? Apo një antonian. Këndarja ishte në vitet 70-80. Në vitet 60-70. Kush është regjisori italian më i miri i momentit sipas mendimit tënd? Nuk besoj se mund të përcaktohet një më i miri. Ka më të njohur edhe më pak të njohur ndoshta. Pra këta nuk janë në krizë nga pamja kinematografike siç u dha ndjesia përpara disa vjetësh. Nuk ose disa dekadash. Krizat zakonisht kur flitet për krizat, flitet për një krizë ekonomike të kinemas ose për një krizë spektatorë, është asa. Jo një krizë konceptuale. Krizë filmash, matet, kriza e filmave nuk si term nuk mund të ekzistojë, sepse me çfarë matet kriza e filmave? Me filmat suksesshëm apo me prodhim filmash apo me tjera më radh. Kinema italiane ka pasur ulje ngritjet e vetja për mënyrën se si është e pranishme diku, por është shumë e pranishme, do të thënë është shumë e pranishme. Në një të formë se janë dhe kinemat tjera evropiane. Kinema evropiane është në këtë moment ka një vrull rrëfys të mrekullueshëm. Filmat kinema franceze, dy filma francezë kanë fituar Cannes dhe Venecia në këtë vit, dy filma francezë fituan dy gra për më tepër regjisore. Dhe ka një lëvizje, ka absolutisht një lëvizje të rënë kinema. Të pëlqen Shqipëria e sotme? Edhe dieshme edhe sot. Shqipëria, cilat duhet, shqiptera turistike, kështë në pasfarë? Jo, Shqipëria fizike, Shqipëria njerëzore.
Unë jam mirë kur vinë Shqipëri, sepse ri pak, kam miqtë e mi, kam familjen, ndje e mirë kur vinë. Nga fraza që, se, që sa po the tani më bëri përshtypje vetëm ri pak, po të ri shumë, do për tre gjorni il peshe puca? Ja, në prendoj Shqipërinë shumë shumë mirë, me një fjalë, e di, e njofë dhe në tim, sepse nuk jam shkëputur asë njëherë, kam parë, në 30 vjetë kam ardhur regullisht, të 3-4 herë në vitë, shu që nuk më shqetson absolutisht Shqipëria, le të themi, e parë nga unë drejtë për drejtë, kuptohet, më shqetson zhvillimet politike, më shqetson zhvillimet ekonomike, tjere më ratë, po në rëndësjetë e pyetjen e vëra vetën atë vendin aty që vjen dhe ndihet mirë në vendin e vet, sido që tjetë. Të pengon diçka për të lexuar Shqipërinë politike ose për të folur për të, pse? Jo, nuk më pengon asnjë gjë, nuk më pengon absolutisht asgjë. Më fjalë kam natyrisht vendin tim, por mund të jetë ndoshta i nga që është i përthyer nga larg, mund të jetë i përthyer keq. Nuk është një dikush që jeton nga brenda vendit, natyrisht që e njeh më mirë situatën. Një në çdo element, ndoshta ose atë element që një në një formë që mund t'i njohë dhe unë, i një me thellësi, kurse të njëjtë mund të jetë më të sipërfaqshme. Në kjo është, unë e njoh nga gazetat ose nga bisedat ose nga ato qendrimet e shkurtra që thon. Ulandi, në fillim të viteve 90 kur ti ke ardhur këtu, ke themeluar dhe ke menaxhuar për një kohë të gjatë një gazetë Bota Shqiptare e para. Çfarë ke konstatuar atëre dhe gjatë gjithë kohës në raport me publikimet që kanë të bëjnë me shqiptarin e këtushëm? Dhe më bën një gjë shumë përshtypje për të nduar mendimin tënd paralel. Është, kemi një shprehje në Shqipëri që njerëzit që kanë hikur nga Shqipëria ju është ndërprer pelikula, filmi në momentin e largimit. Tani më ose nuk kuptojnë çfarë ndodh këne, ose mbajnë qëndrime të cilat janë të duken të fragmentarizuara, emocionalisht të shtyra dhe gati gati jo realiste. Pse mund të jetë? Pse mund të ndodhë kjo? Pse kjo është e pashmangshme? Dere, Bota Shqiptare ishte një gazetë që unë themelova, kam vazhduar për gati 16 vjet, përveç saj doli edhe një revistë Shqiptar Italis. Ishte një moment ku shqiptarët kishin nevojë, kishin diçka, besoj, për të pasqyruar. Dhe nuk ishte të bënte shumë me njohjen e Shqipërisë në pasqyrimin e lajmeve, por me një farë, ishte ai moment kur që thash që parë që po krijohej një farë identiteti i ndryshëm i shqiptarëve këtu, dhe njëkohësisht ishin të goditur nga shtypi, ishte edhe një farë mburoje, ose të paktën një zë për këtë. U shndrua edhe në një element për mendimin tim, u shndrua në një gazetë me pesëmerrjen e disa intelektualëve që shkruan Ardia Mebiu, Ori Plasari, Ndreca, ambasadori atërshëm Gjufi ka marrë pjesë në disa debate të ndryshme që lindën në gazetë. E u shtrua edhe në temi në një formë ku përpiqesh të formohej një ide mbi identitetin e shqiptarëve këtu, nuk ishte thjesht informative, kishte biles pjesë më të rëndësishme, kishte atë të thellimit ideologjik, të thellimit të ideve të ndryshme që ishin. Aty për të kalu ke pjesa tjetër e pyetjes që the se në një farë mënyrë lidhen, ishte ndallohet edhe ajo shkëputja që mund të kesh me vendin, no? Shkëputja ose ndoshta gazetë për të përpjekje për të krijuar një identitet në një vend tjetër, pra në një set tjetër. Ndallova që faktën në disa raste kanë ndalluar që ajo lloj gazete këtu dhe nga reagimet e shqiptarëve që ndiqnin apo e lexonin, dalloja që gjenin veten më mirë në një debat të tillë për shkak se sa në një debat në Shqipëri. Do të ka bëj edhe me formimin. Tjetra që parë që shumë beta sikur u kuptet filmi kur janë këtu në lidhje me Shqipërinë. Kjo varet nga nevoja që ka njeriu për informim ose për të marrë pjesë, sepse nuk është se mund të kuptet filmi edhe njëri që jeton në Shqipëri, sot ja di fare për çfarë ndodh atje. Në Shqipëri është kuptuar pothuaj të gjithëve filmi. Se di. Ne kemi një problem moviole. Atëherë janë më të justifikuar këtyre që i kuptet filmi këtej. Po, kret absolutisht. Po, e di që ndodh një fenomen i çuditshëm, Landi. Ne duam gjithmonë që pasaktësit tona ti tregojmë ose ti bëjmë të dallueshme duke u marrë me ata që nuk janë në Shqipëri. Ndërkohë, ata që nuk janë në Shqipëri, po kanë ngritur jetën e tyre kudo në botë, të cilët jetojnë sipas disa kanoneve të tjera të përcaktuara nga vendi pritës, ju duket shpartallimi ose edhe mrekullia e asaj që ndodh në Shqipëri dhe ndoshta kjo është ajo që na gjen neve të papërgatitur për të pranuar një mendim që vjen
tani më nga jashtë Shqipërisë territoriale. Asnjëri nga ne nuk është privilegjuar për të folur nga pozita e privilegjuara, më thënë, secili prej nesh është ai që jetosh ku duash, për mendimin që ti je për diçka, për je gjithmonë ti, nuk të bën vendi ku jeton as të privilegjuar për ta thënë privilegjuar të formë. Sepse fakti që ti jeton dhe punon në një vend si Italia nuk të bën aristokrat, le të themi venecian, që të shohësh me sy pak. Jo, përkundrazi, janë, nuk besoj se ka një ndërhyrje, të paktën ose mund të kem mësuar unë një ndryshim nga hyjtamia. Përse përplasim gjithmonë për raportin me Shqipërinë, për raportin me Shqipërinë mbetet po ai i tërheqjes, i largimit, i dashurisë, i vuajtjes, mbetet pra një raport, pra një raport i vuajtur dhe kompleks. Po, nuk e di nëse është komplekse kjo që po themi, fjalë po mbetet, është i gjallë, nuk humbet interesi të paktën edhe për Shqipërinë, dhe pse mund të jesh këtej, nuk humbet interesi për Shqipërinë. Tira ke bërë një dhuratë shumë të bukur, unë jam... E falemderit që erdhe deri këtu. Jam shumë falendërues edhe e gjithë kjo është një... edhe për një sy turistik, po edhe për një sy profesional, edhe për një njeri që kërkon këtu të gjej gjithë shpjegimet e asaj që ka ndodhur në një botë jashtëzakonshme, siç është bota e kinematografisë, është një moment i jashtëzakonshëm. Të falenderoj me gjithë zemrën. Faleminderit ty.